të mqesin pi pune, se nas një sens po reagoj ku të mqesin pi pune. Po. Cili, kur është të valzu, se ka menën në valzim, po diga tjetër, ma shpesh. Ne i na ulje në abogati, veç me njës lojën, po para se me njës lojën, burimit ju ka kujtu një barzolet. A ka mundësi burim me nga tregu barzoletën? Po. Joni, dhe e kishë shpinë ofër autobanit. Po. A ishin shku gazetartë me pytë, thët, a, po të pengën ty zhur me e kjerë, këto që kalojnë, në edhe në kjerë. Po. Tha, zëtria, po ju pengëm zhur me e kjerë këto juve? Dhe bike, jo. A, hisa? Dhe bike kjerë këto, a, një gjimë. Shumë mirë. A, cili ordu të këty në skenë? Allo, që të ishtë të që... Unë, jo, së më paska... Apo, kjo... Cili për cilin e dini? Cili smunët me najt ullun, sot anin muzikën, me njëherë që unë të muqara vesh? Cili edhe në ndërshet të këty? Për vete. Kus të mqesin për pune, se nas një sens për reagoj, kur të mqesin për pune. Cili ja ka uq valzimit, ka dalë për një valzim tjetër, ka menu që është një tjetër. Cili ju bën me kesh mas shumë ti? Cili, kur është të valzu, se ka menën në valzim, po diga tjetër, ma shpesh? Kaltrina. Nëse kena të kërët është saja. Së është të? Cili mezi po pretë më ardhë Bajrami. Këtë me që. Cili donë mu do pësu e nuk mundët. Sko këse, a? Ljumet jo. Cili nuk u zonë me ungër pasullë se mandej. Masaj bo të zhurë. Pa, sërë kemë qëfë me hangër, pa. Nuk gudzuj më rënu, shë. Ode. Cili priton me valzu në jarë? One. Nuk po ka jarë, pa. E raste. Cili u përlo me të dashurin ose të dashurën shirë i valzimit? One, jo. Do më do një keni të kuptu, shëm. Të dashurit. Pa, dy veç i kanë. Na ponojnë atë bashkë. A po, bravo. Cili e donë mas shumë t'i Ylber Aslanajnë? Hes. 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 Ju mbalim derit shumë. Ti shkon aja, ti shkish kish tani. Hjoo.